Trofeu Korça mbylli etapën e parë të gares ciklistike në vend, një aktiviteti planifikuar nga Federata Shqiptare e Ciklizmit për të katërtin vit radhësi. Në ditën e parë me itinerarin Pogradec Korç morën pjesë 11 ekipe me 44 ciklist. Katedët ishin të parë që startuan garën në distancë prej 20 km, ndërkohë që Junior dhe Elita përshkruan 80 km. Bruno Kola i Vllaznisë triumfoi në kohën 2 ore 1 minut dhe pas ti u renditën Olsi Velia i Tiranës dhe Gjergji Zefa i Vllaznisë. Ishte emocion, pasi sot ishte gara parë e vitit. A kanë pak i çuditshëm këtë vit, sepse i fillej me vënec, puna pandemis. Se vitin nuk është të kena po fort me rregull, por u shtëmu me kërë kuptu me të kena garen dhe në nimin e ekipit, me qiklisë që kena në ekip, arritme që me dalë vend parë si ekip në së nivit. Sa i përket katetëve, një dominim absolut nga qiklistët Shkodran, ku në vëndin e parë doli Servet Kastrati, e pas ti Mateo Bala e Sergest Meti, sërish sportistë Vllaznisë. Kreu i Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Skënder Anxhaku, tha se pandemia i kushtëzoi stërvitjen, por sërish ciklistët ja dolën që të sjellin një garë të bukur. Ky është një lloj sporti që këtu do të zhvillohet natyrë, është një sport i veçantë, është një sport që do një përgatitje fizike, një përgatitje morale aq më tepër. Por megjithatë që kanë ndjekur të izoluar gati nga 2-3 muaj, cilësia ishte e lartë. Se dhe temperatura sot ka qenë shumë nxehtë. Etapa e dytë do të jetë rreth 110 km, kjo për Junior dhe Elitën, ku do të përcaktohet dhe ekipi fitues i kupës.